Përshëndetje e mirë këthyër sërish në këtë transmitim të drejt për drejt këtu në rëtësh 24, dhe të anisim këtë edicion informativ duke folur për fushatën e vaksinimit kunder gripit e cila ka njësur ditën e hën, tëftuar në studio kam Mjekin Rovena Daja, shefe e programit të vaksinimit në Institutin e Shëndetit Publik. Falem dhejtë që më një bashkuar në rëtësh 24. Falem dhejtë juve. Edhe nga informacionet që kene dhenë që në njësjet kësa e fushate, duket se është të shpërndarë kontingenti vaksinave në të gjitha qëndrat shëndetësore në venda, pa, po, jo? dhe tashmë ka njësur vaksinimi. Si po kryhet këj proces i cili dhe të nësë është i përvitshëm dhe tashmë ka një protokoll caktuar. saktuar? Pa. Falem derit. Ideja është që gjithmonë vaksinimi dhe gripit duhet kryer para se të filloj gripi. Uh -huh. Dhe realisht, Institutit Shëndetit Publik, Laboratori Viroleg Nga surveillancat që kemi në epidemiologi, normalisht në bëjmë testime vazhdimisht gjë gjithë vitit, dhe momentalisht rrasë me grip në vënd nuk ka. Dhe është momenti mëj mirë për të vaksinuar. Edhe klinicistët thonë të një të një dhe mështesin, që duke filluar nga filimit e të orit jave pare dytë, mirë është që shdo person të bëj vaksinën e gripit. Normalisht, në mendë që ti aplikon këtë vakcin, duhet të kalojnë minimumit 2 javë që të kryojnë antitrupa në organizëm dhe kur fillojnë në raset e para, në fund të torit, në ndorë, djetorë dhe më ratë, ti për 6 muaj e imbrojtur sëpse ke antitrupa dhe nëse bie në kontakt me virusin, normalisht ti e kalon shumë letë ose e kalon pashenja fare dhe eviton shtrimin në spitala dhe eviton gjithë pasojat e tjera dhe duhet thënë që gripi mund shkaktoj edhe vdekje, rralë, por i shkaktonë. Ndërkohë, fushata po e cënë mirë, ne fajtë mirësijës dhe si vjetë, ashtu si dhe vjetë, vakcina në erdi në kohë, në erdi shpejtë, sëpse nëse vakcina vjenë në nëndorë, normalisht që ose në fund të të torit, ka jo problemet e veta, sa të shpëndaj, sa të filloj, sa të fillojnë të aplikojnë njërzit. Dërshet, aktualisht jemi në kohë, ka filluar shumë shpejtë, kanë filluar të vakcinohen, ne i më shojnë më te për grupave të riskut, Piterisht por normalisht, do person duhet të vakcinohen nda gripit është një tiri që përsëritet gjithë vit, pa. por asë njerë nuk është e tepërt që janë disa kategoritë të cilat e kanë më të nevojshme vaksinën e gripit. Pa. Janë këto kategoritë të cilat janë më të interesuara? Aktoris? Pa, normalisht shdo person mund të aplikohi vaksinën e gripit të cila ofrohet falas në shdo qëndër shëndetësore, për personelin shëndetësore ofrohet në vëndin e punës, në spital, apo në qëndër shëndetësore ne uh, themi që mund të aplikojnë të gjithë dhe asë një person nuk thejet më brapqë, në momenti që shkon të aplikojnë. Por më shojmë për kata që janë grupe të riskut. Grupet e riskut janë së pari personelisht shëndetsar. Për arsujën e thjerë, sepse mjekët, infermierët, stafin bështetës, njërëzi që shëndrojnë në këto shënda shëndetsore, në përspitalë, administratorët, janë gjithë kohës në kontakt me pacientët. Dhe ata ndërkohë e marrin virusin, e qojnë në shpi, e transmitojnë, dhe duke u vaksinuar, ata mbrojnë atë par vetën, që tjenë në gjëndje pune për të punuar, ndërkojë që mbrohen për të mbrojtur edhe pacientin, por dhe familjarët e tyre. Dhe të parët që janë duke shkuar momentalisht dhe po e cënë shumirë, janë personeli shëndetsar. Uh -huh. Janë ndërkojë edhe farmaci autistët, që unë rekomendoj me forës që duhet të vaksinohen. Ata vaksinohen, por nuk janë shumë të ndërgjësuar të kjo pjesë. Pse farmacistët? Sëpse ti në shdo dhe moment e shko në farmaci, që oftë për të marrë gjërat më të tjeshta, po, dhe ata janë në kontakt me pacientët me njërës gjithë ditën. Dhe mund të shkojnë dhe njërës që mund të mos kënë shenja klinike, por e trasmetojnë, sëpse nga kontaktet që kanë me njëri tjetrin, dhe shpesher farmacistët në sëmurën, dhe shpesher ata janë që e trasmetojnë virusin. Gjithë personelit shëndetësor duhet të vaksinohet dhe vjetë fatikish kemi pasu një mbulesë vaksinale mbi 60%, mm. të gjithë ishën të ndërgjërsuar, aktualisht për shkërin të gjithë dhe për vaksinohet, sepse din dhe vlerën e normalisht të vaksinës. Mm. Në ratë të dytë pëstaj që janë një më pak të rëndësishëm, janë personat që janë bi 65 vjeshë, që pisa me madhe janë me smundje kardiovaskulare, që vojnë nga diabeti, që kanë edhe shumë smundje të tjera shëqyruse, janë edhe ata që janë mund të rinjë por që kanë fatikisht së mundja, njërë që kanë problemet të imunitetit, persona që janë obez, ndërkohë dhe fëmija që janë 6 muaj dhe në 12 vjeqë, janë persona që janë të riskuar. Sepse janë një fëmijë të cilët nuk kanë antitrupa, nuk janë të mbrojtur, sepse ndoshtë në natyre se ka bërfare vakcinën dhe i është 6 muaj apo një vjeqë dhe nuk kanë mbrojtje. Ndërkohë është delikat, po mësë mërë nga gripi, mund përfundoj dhe i shtruar në spital. Ne ndërkoj ju kemi rekomenduar edhe mësuzve dhe policve, sepse dhe ta janë në kontakt me persona gjithë gjithë ditës. Me gjithë atë, unë nga të dhenat që kam edhe vjetë dhe në vitet më parshme, vërrej që ka dhe shumë njërës pas një lojë patologie që shkojnë edhe vaksinohen, sepse ja kanë dhjera normalisht të mirën në kësa gjëja sepse ti jeni jam bjend, vazhdimish me njerës, bjend në kontakt. Vjetë virusi për shumë ka qënë shumë i fort dhe ka patur goxha efekte të kë personat, ka patur të shtruar në spital, mund të kemi pas dhe një ras vdekje nga gripi dhe nuk është të thënë të jeshë mbi 65 vjetës, mund të dhe të ndodhjën dhe kur jemi i ri. Uh, si mund të aplikosh për të kryer vaksinën në antigrip? Normalisht, ti mund të shkosh në gjdoj qëndë shëndetsore, ku mund të dëshirosh, si vjet ka një loj komoditeti, sepse njerëzit normalisht janë të zënë, janë në punë, ju i keni angajime tuaja, për shumë, dhe doni që të keni një orartë të caktuar. Dhe në momentin e parë që do të shkosh në një qëndë shëndetsore, thua mund të ketë njerëz, ndoshta nuk është vaksinatoria, dhe ndo njerëzit stepen nga këj fakt. Ne, qeveria shqiptare ka financuar jo vetëm në sjedhën e vaksinave, po dhe në kryimi në një sistemi elektronik vaksinimi, i cili ka kohë që po funksionon dhe në të janë hedhur vaksina e kalendarit të fëmive nga moshat 0 dhe në 7 vjeqë, momentalisht po hedhen dhe fëmijët nga 7 dhe në 18 vjeqë, dhe prindi e merë kalendarit në vaksinimit të fëmijës së vetë në Shqipë dhe në Anglisht, direkt në Jelbenja, një afton të bëja aplikimin. Ndërkohë, për na në vjenë në ndimë këj sistem edhe për vakcinën e gripit, sepse jo vetëm që do që ta bësh dhe të kesh një dokument që e ke bërë, sepse shpesh mund të shkosh në ambasadë, dhe për dikuja, shtetit dhe ta kërkojnë, por do dhe këtë komoditetin e orarit. Atër e ti futesh në Jërbenja, është një rubrika aty rezervim vakcinimi, dhe ti përsektohen qëndrës shëndetësore për shumë në tiran që do ta bësh. Unë e bërë aplikim për qëndrë një, sepse aty jetoj, ti mund të bësh për shumë një qëndrë që ke këtu afer, mm -hmm. sepse do afer me punën e do më komode, mund të bësh të qëndra është të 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 që, që e vetë, të jo, mund të shkosht të qëndra që do vetë, e bën aplikimin përsa këton dhe orarin sepse ka njerës që mund të duan që në mëngjes, dhe ndërsa ato që duan të duan bas dita, dhe ajo tje përsa këto në të vjen një konfirmim nga vaksinatorja, sepse ajo në qovë se shikon që ora në të mëngjesit, kur pisa me madhe njerësve mundohen të shkojnë të aplikojnë, mund tjetë shumë e ngarkuar, dhe të se orarin të vishë në ora djetë, që të mos kesh shumë njerës dhe mos kemë grumbullime, sepse duke patu grumbullime, normalisht njerësit dhe po tjetë në njerë i pa qef në një qëndë shëndetësoria për hapin të, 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 të tjerëve. Kemi vërre që ka patur aplikime, po pjesa me madhe e personave shkojnë vetë në qëndë shëndetsore, dhe qëndë shëndetësore që kanë aty afer, edhe aplikojnë vaksinën, sepse janë njërës që janë mësuar, mm -hmm. e kanë për tradit, sa po marrin vesh që ka ardhur, shkojnë edhe e aplikojnë. Mirë, duhet të aprenojmë se Vitet e fundit, ta. për një vetëm, ka patur mi aftëherë që uh, vaksinat kanë qenë të diskutushme dhe përshka këtë informacioneve të ndryshme, jo gjithmonë nga profesionistë, këndë të ndryshme që qarkullojnë dhe tashmë informacione duhet të thënë se janë të shumëta dhe Shanta. vinë nga të drejtimet të shumëta. Për shumë, ka qenë uh, e debatushme vaksina për fmjet një vjetë qarë, më mërëja në që se zgabonë. Uh, një tjetër vaksin shumë e diskutuar kote fundit ka i qenë vaksina anti-Covid, a ka ndikuar këto vaksina në perceptimin dhe nivelin e njohurive që kanë uh, njerëzit për të vaksinuar me vaksin, për të marë vaksin anti-grip dhe a ka ndikuar kjo pastaj në interesin që ata të rëgojnë nda i kësaj vaksina. Në momentin kërë ndodhi pandemia e Covid-19, atë sezon që erë vjeshtë a 7-8-8-arë, pati gogja kërkesa edhe flux, sëpse mm. mendonin që duke bërë vaksinën e e gripi do kishin një lojnë mbrojtje dhe patëm kërkesa dhe nga persona që s'kishin fara asë në lisë së mundi dhe nuk e kishin bërë asë një herë dhe të gjitha vaksinat të u ezauruan dhe që pati një, dhe një kërkes, kërkes që shumë një të madhe. Që edhe për të jo, nuk është se kishtë ndo një logik të kjo pjesë, por në ato momente në qësë do të kthehemi në 2020-ën, mm -hmm. kur të gjithë ishin të izoluar, kur situata ishte që kishin frik të dilnim e të flistim e njëri tjetrin, kur nuk e dinim nëse do nazin të Covid-i dhe, dhe mund të vdisnim dhe nuk e dinim nëse si do të kalonim. Normalisht që u përhapën lejme të tila që po të kesh bërë vaksinën e tuberkulozit, ose po të kesh bërë të gripit, ke një farë mbrojtje me thëndë të drejten, edhe dhe personeli shëndetsorë të, të sort, gjithu vaksinuan, sëpse thanë, kryoj një mbrojtje nga gripi, mm -hmm. ndërko me ndoni dhe këtë pjesën tjetër që mund të ketë në qarkullime por dhe grip dhe të covid të të dhe, dhe mos në ashka këtojnë, por në fakt, grip atë vit nuk pati rasta. Mm -hmm. Se duke të erdi një virus më i fëqishëm, që normalisht është një luft në këtë rast, dhe arrit të, të mbizotron të mbjetë virusin e gripit më të dobet dhe sundoj aji covidit. Mm -hmm. Ndërsa, kur filloi vaksinimin dhe Covid-it, në vitin e parë, normalisht pati kërkesa për vaksinën e covidit it tani përshka këtë gjithë informacioneve që i sharkulojnë, që të sabetyre mund të mos janë të vërteta. Ne kemi një shansë që në Shqipëri nuk ka është vaksinuar njërësit pisa me madhe në vaksinën që ishte kineze, një vaksin me virusët dopsuar, për cilë nuk është të normalisht që mund të ketë infekte. Janë vaksinuar shumë njërës me vaksinë e Pfizerit që normalisht nuk është se kanë do problem dhe me gjitha të vetë situata e Covidit, vetë vaksinimin dhe Covidit, patë një efekt në jetën tonë, anë psikologjike, ndikohet dhe të vaksinimi. Dhe në momentin e pare, vëmre që patëm jo shumë njërës që e kërkonin, por i zuri gripi i filluan të sëmureshin dhe vjetë patëm më këgja kërkesa, dhe më shpesoj bilet dhe, dhe që si vjetë, vjetë u kërhargjuan në bina të, të dozave, mm -hmm. po dhe si vjetë kemi filluar të kemi shumë kërkesa, dhe unë e vëre këtë në rathë parë të personeli shëndetsorë që janë të parë që kanë shkuar dhe për vaksinohen, dhe shikoj që kanë kaluar vetëm pak ditë nga e hëna dhe janë hargjuar gati 20.000 doza, dhe më thëmë pa një rritëm shumë të shpejt vaksinime. Unë do të thosha që vaksina ndë gripit të paktën kjo që është momentalisht dhe që ka vite që aplikohet, mm -hmm. është një vaksin me virus të dopsuar. Nuk ka brënda as RNA, a mësë më RNA, nuk, nuk dikon as ta ADN-ja, dhe me thënë të gjitha fjalet që mund të flitan për vaksin e gripit të paktën nuk janë të vërteta. Ajo janë 4 loj shtamesh, 2A dhe 2B, janë ato që qarkullojnë edhe në vëndët të tjera dhe që do vinë edhe këtu që të shkaktojnë gripin dhe janë ato shtame të cilat janë të dopsuara, si shka qënë dhe vaksinat jetë e modë që kam qënë edhe kinezat, që futën në organizëm, kryojnë antitrupa dhe nuk japin as një loj pasoja. Uh, ato kryojnë antitrupa dhe brënda dy dhe deri në gjesh muaj zjasin. Dhe në bas gjesh muajve, përse antitrupat nuk janë më, dhe ti në sezonin tjetër duhet të vaksinohesh sërish në gripit. Në lidhje me më mërën, ka qënë gjithmonë në jo ideja që shkakton të autizëm. Mm -hmm. Dhe kjo përshkak të një studimi që është bërë shumë vide më parë, një studim që është hedhur poshtë, por një që pasojat, po, po pasojat që ka lënë ajo tek njerëzit, nuk janë vetëm në Shqipëri, po janë në gjithë botën, sepse fark. ku lëshot një fjale keqe, për hapet shumë shpejt. Ne në gazetari e dim që lajmë i rem, uh, për hapet shumë shpejt, shumë shpejt, shpejt, shumë shpejt i, i mirë Anglia, Amerika, Kanada, ja vëndet fëqishma, të cilët kanë marrë në studim personat që kanë kryer këtë vaksin dhe i kanë studuar në vazhdimësi. Ne nuk kemi kryer një studim sepse Shqipëria ka shumë pak lindje e dhe e nuk është se ka shumë kapacitet për të bërë, sepse studimet duhet të bëhen me shumë fëmijë normalisht që të kenë efekt. Dhe kanë parë që me gjithë se vaksinimi biles logikisht është ullur në ca vëndën dhe e më mërës, është parë që në fakt autizmi nuk është ullur, në fakt është rritur. Dhe nga të gjitha studimet është të rejtë në përfundimi që kjo vaksin nuk e shkakton autizmen. Dhe realisht, Kanadaja në një moment saktuar, pati një ullje këtë gjatë ndjeshme, dhe në vënd që ti ullje shën rastet me autizmen, në fakt i rritëshën. Arsyet autizmi, dhe se nga vjena jo, unë nuk disë të temë, sëpse nuk është, është gjetur akoma, por që kjo vaksin nuk e shkakton. Ndërko, në Shqipëri, ne kemi një mbules vaksinale të mirë, por kemi edhe prinder hezitus. Ose kryen më vonë, ose nuk e bëjnë fare. Momentalisht nga mbulesa vaksinale një viti më parë, kemi fëmi të cilët 92% e fëmijëve e kanë kryer vaksinën e mëmërës. Janë të tjetë që nuk e kanë aplikuar, për një arsye ose një tjetër. Dhe disa për tyre i përkasi një besimi fetarë musliman dhe besojnë që kjo vaksinë nuk kryet, sepse ashtu e mendojnë. Në fakt, janë këta që u përbën burim që ne patëm raste pozitive me fruth në janarë, dhe që patëm dhe disa të tjera gjatë se periud e kohë, por momentalisht nuk kemi raste pozitive, sepse ato gjetën vënd e kapi një rast që ishte i pavaksinuar ja përhapën dhe personave të tjerë. Në fakt, unë vetë jam mëslimane në tradit dhe ndërkohë e di shumë mirë që në kuran nuk është shënuar që vaksinat ndaj nuk duen aplikuar, sepse janë kunder fes. Mm -hmm. Dhe ndërkohë në Arabinë Saudite, vetëm po të shikoni për kryzitet, kanë një kalendar vaksinimi që është dy fishi vaksinave që janë këtu. Dhe ata i kryojnë të gjithë, mbi në të sa përqind, janë shumë të regullt dhe nuk feja në asë lojë mënyre, ajo asë muslimane, asë lojë feje tjetër, nuk e ndalon vaksinimin. Sëpse me vaksinimin ti parandalon, shfaqen njësa së mundjeve efektive, që ty mund të qojnë dhe vdejnë në vdekje. Dhe nuk e kanë parandalon, nuk e kanë në nuk është thënë asë që kundi kjo. Janë do shta sektet të caktuara, të të që në momentet të saktuara e bëjnë interpretimin e tyre, kanë lidhje të ngushta me njëri tjetrin dhe e përhapin këtë lajnë. Dhe gjitha të përshkak dhe të frikës, që i kapi prindrit nga fruthi, që i filluan rastet në janar, mm -hmm. ku fëmijët të mbushën me putshra, disa shkuan dhe në spital, fatë nuk ishim rastet vdekesh. Atërë u të rëmbë dhe nga fakti që në 2018 në 4 fëmi një vjeqë vdikën sëpse nuk ishën vaksinuar, patëm një fluks të jashtë zakonshën dhe, dhe pjesa vaksinu. për të kryer vaksinën dhe ishën disa prinder që deri dje nga kishën thënë që um nuk vaksinoj fëmijën tim se jebë efekte të për të shiruar e mund të bëtë fëmija autik, dhe erdhëm e vrap dhe i vaksinuan dhe kur i pysni vaksinatorit që po t'i deri dje, po jo se ne mendonim që nuk ka fruth dhe nuk rezikojmë. Njësë mundi, ne shpesheri kemi haruar së mundet efektive, sëpse nuk kemi. Por sa për në bje, në kuptojnë pëstaj që duhet të vakcinojnë fëmijët, sepse mund të ndodhin. Në pastaj shtë prapë të, të ka jo teoria e parandalimit që... Po, ajo është kresorja, sepse ndoshta nuk ke frikë për momentin, për fëmijën tënë, se thua unë nuk kam raste me polimelit, por ti haron që po nuk bërë e vakcinat, kryonë disa gjepa, kryonë disa dëmë të një moment se aktuar të vjen një rast importuar nga jashtë, nuk të rast në kështë a nga jardu nga, nga Italia, dhe përste së mundja përhapet shumë kolaj, sepse fëmija është i pa vaksinuar. Më më një që e shfrydzuam këtë hapsire edhe për, për të shëruar njësa, më po them, mitet kryuara, A ka nevoj për ndërgjësim kur vjen puna për të kryer vaksinën e gripit? Apo për gjësisht uh, janë të ndërgjësuar? E para janë një piesë e kontingentit të njerëzve, së mos ata që janë bëgjështë të pes vjeqë, personat që janë me smundje kronike prej disa vite, uhum. që kanë kryrë transplante, kanë problemet të imunitetit, për ata nuk është të nevojshme, ata vetëm një gjë pëjësin kur do vi vaksina dhe normalisht në qëndër shëndetsora apo mjekët e familjes vën njoftime për të thënë që vakcina ka ardhur. Ata janë të parat që e marrin vesh, tuk e lemruar njëri tjetrin dhe të gjithë shkojnë dhe vaksinohen. Êshtë pjesa e personelit pëstaj që dhe ata janë të ndërgjisuar, ma ta në momentet saktuara për personat që janë dushus ose refuzus, shkojnë dhe shkojnë dhe flitet akoma dhe më tepër. Dhe promocioni që ndronë më tepër në pjesën tjetër që janë dushus të kjo pjesë, të cilët me ta punohet më shumë, punohet mjeku familjes, punohet farmacisti, punohet mjekët e konsultores, punohet vaksinatorët, për ti bindur dhe për të thënë që është edhe kjo vaksin. Ndërko, si vjetë, ata normalisht kanë kryer promocion dhe farmacistët më parë, po si vjetë jemi duke o përkushtuar më shumë pjesës e farmacistëve. Sepse unë vërej që, në më thënë, prindri tanë shkojnë në farmacijë, dhe marrë një lache të caktuara dhe ndrykojnë më shkojnë fare në qëndëshëndësore mm -hmm. se nuk i marrë një mërimbërsimë dhe bje në kontakt me farmacistën vazhdimisht, njërë në muaj, mua, një njërë në muaj, marrë një pare së ta molla dhe një shka tjetër. Nga njërë muaj shpeshë edhe 7000. Po, dhe shpeshë edhe, dhe, dhe shkojnë në një herë edhe e bëjnë dhe, dhe, dhe mobilet të tjera dhe <laughs> shenë halet të tyre që më dhë Dhe farmacistët i kemi implikuar më shumë të kjo pjesë, që gjëja e partë, i thonë, uh, normalisht ti jeni mos të caktuar që minë është të bëshë, vaksina e gripit ka ardhur, e kene qëndë shëndetësore, e ke falas, edhe kjo duhet të eksuar që shë falës, së ndonjëherë uh, stepen me i denë që mund të jetë me pagesë. Por... Në fakt, vaksina e gripit është falas, pyesin gjithmonë dhe u kemi dhe informacion farmacistve që është 4 valente, sëpse ka disa njërës që duan të ading të pjesë, që është tamë që qarkullojnë qarkulloj në vënd i përshin kjo vaksina për po jo. Ja. Hmm. Në me thëmë, promovim normalisht që bëhet, instituti, jo vetëm instituti, po gjithë i shëndetësore po nëjën të kjo pjesë, por normalisht kjo është bërta një vaksin që bëhet të reshbër të radit, që bëhet gjithë do të dhëna për e dy vite është hithën në sistem elektronik të vaksinimit, të dhëna dalin në Jolbenia, ku ti mund mm. të marrë shë automatikisht kartelën të të vaksinimit, sëpse ndoshta nuk e do një ju, për po ka shumë njërës që e kërkojnë, se mund të shkojnë edhe jashtë dhe e kërkojnë që ta kënë kryer këtë vaksin. Për këtë pjesën e personave që shkojnë jashtë, Ka pas qarkulluar një periud kohë mm -hmm. që kishin trendin për të marrë vaksina dhe për të kryrë vaksina të blera. Pa. A egzistën, pëse ndodhë të Në Shqipëri, vaksinat e, ndes... e gripit janë në dy lojë, dhe më të një vakcinat që i silë shteti shqiptarë, që janë gëtësë flu koreane, prodhuar në kore dhe që nga organizatët bëtërore e shëndetsitës, që paguat nga qeveria shqiptare dhe prokuror në përmjetë UNICEF. ke këdhe vakcinat që i silë privati, të cilat janë dhe ato 4 valente, kanë të njëtë në ndërtim, njësoj janë ndërtuara e me gjithat mm -hmm. shtame, si dhe vakcina që është këtu, ka njërës që janë skeptika dhe duan që të kryen vakcinën e blerë në privat, se kure paguajnë me para ju duke të si kura jo është më e mirë, Për ne nuk është rëndësishme, për ne është rëndësishme që Rovena të vaksinohet, vaksinohet me të shtetit apo me të privatit, mm -hmm për ne nuk është se kam në një vlerë shumë madhe. Me gjithë të përhirë të vërtetës, se sija që sijel shteti është shumë e madhe, janë 280.000 doza, mm -hmm. dërsa vaksia që sijel privati janë vetëm 30.000, 10.000, 16.000, dëmë dhe, dhe njësa si shumë e vogël, për persona të sektuar që mund t'i ke thënë mjeku ose mund, mund t'a din vetë që do një shqiptara disa të nga kjo që ti e paguan dhe kur e paguan e është me e mirë. <të> Në fakt është e një të gjë. Por dhe i që do të bëj një vakcin të privatit, mund t'a aplikoj, unë do si të t'a vëtëm kujdes të zinëgjiri i fëtot, përstaj, po. sepse a i produci e siot shumë mirë, A nga aeroporti që e ka si të privati e si në në depo është e ruajtë shumë mirë, farmacistë e mbanë në frigorifer, po në gjose ti e merë në dorë dhe shkon të këshën shëndetësore dhe ajo ndërkohë ti e aplikonë basi ajo ka skaduar ti ke bërujë pas s'ke bërë vaksinë. Ndërkohë që zinëgjiri iftot në mëmë më në shtetë, që arkullon në më thënë është i tilë, është shumë i mirë prej shumë vitesh. Në më thënë që vaksina vjene sigur, dhe më të më metat për katës, vjen në institut në shëndetit publik, shpërndajnë në përmjet të makinave të posaqme dhe në përmjet frigoriferve në shdo qëndër shëndetësore. Në qëndër shëndetësore po të shkosh, ajo ka një frigorifer të licensuar nga OBSH-ja ku vaksinat janë në plus 2 plus 8, ajo e nëzirë në moment dhe të aplikon. Në më të në, janë të gjitha halkat që duen di në mënyri goroze që vaksinat të tjapi efekt. Mos të bësh uj, po të bësh vakcin. Me nëse duen të ablejnë në privat, normalisht Uh, ju thëtë se dërita një, edhe si pas uh, të dënave që ju keni, nuk kanë qërkuduar viruset të një. Uh, për momentin situata është e qetë. Po përsa i përket Covidit, a kemi viruset Covidit? Raste pozitive ka, mm -hmm. uh, testime nuk është se pëhë shumë, sëpse ndoshta një pjesë e njerëzë me gjithëse mund të keni shenja të leta nuk testohen. Testohen kërësisht personat të cilët uh, shkojnë në spital dhe kanë situatë pak më të rëndë shëndetësore ka rrasë të pozitive me Covid, po nëmërën është gëgja i vogër dhe pozitiviteti është ti ullët, Ndërkohë që raste me gripë për momentin nuk kemi. Pra ndaj, ndoshtë të anim muajt të torë, fillimin në ndorit, është momenti mëj mirë për të aplikuar vaksinën e gripit. Me mm -hmm. gjitha të, vakcina e gripit apliko, mund të aplikohet që nga fillimit të torë që erë tashmë, dhe në fund të marsit. Ma dje vjetë kemi patur dhe njërës që janë vaksinuar në mars dhe në prilë, sepse nga që zjatë i godja kjo sezoni i gripit dhe mm -hmm. kishe shumë raste pozitive, edhe u trëmbën, disa ushtruan dhe në spital, gripit zjatë 5-6 dit, dhe nga gjithë kjo frikë shkuan edhe aplikuan vakcinën e gripit. Madje kemi edhe një kontingent që aplikojnë dy doza. Jena ata me problemet të imunitetit, shumë të forta, të cilët e bëjnë tani... Me hapsirë, your... Po, e bëjnë tani, e bëjnë edhe në prilë ose në maj, sepse mjekët ju në ka rekomanduar të bëjnë dy doza, të më për të kryuar një mbrojtje më të mirë. Edhe për të ambyllu, leti kujtojmë edhe njëherë benefitet që vinë nga uh, kryerja e vaksinës së gripit, uh, për të kryer edhe pak këndërgjëjsimë. Vaksina e gripit nuk je pas një loj efektit pa dëshrua në organizëm sepse o përpasoja a fat gjat, sepse është jesh me një virus të dopsuar e cila hy në organizmin tonë dhe kryon antitrupa mbrojtës që në momentë që bje ti në kontakt me virusin, normalisht të ti reagon pozitivisht dhe të eviton kjo vaksin gripi, evit, një zjatë shumë të lartë të gripit dhe një shtrim në spital, dhe më që cila në kote eviton edhe vdekjen, sepse uh, përmërësi se gripi duket gripi që kemi shdo vit, gripi shkakton edhe vdekjen. Dhe ti mi afton që të bësh një vaksin, që nuk ti e pas një loj efektit të pa dëshiruar, dhe nërkoj e mbrojtur për atë sezon gripi. Doktor Ishtë dhe të fërënderoj për këtë intervjistë në 24, për gjitha informacionet që ndajme publikon të. Fërënderit. Fërënderit.